Pejgamberi alayhi salatu wassalam sahabët një ditë për ditë vetë del rrugës dhe e gjen një hurm në tokë. Edhe e merr dhe thot: "Kam frikë që është nga sadakaja." Mos kisha pas frikë, e kisha hangër. Se pejgamberët alayhis salam, ti duhet ta dim, pejgamberët alayhis salam ju është ndaluar me hangër nga sadakaja. Kurse nga hedia, nga dhurata e ka marr pejgamberi alayhis salam. E pejgamberi alayhis salam nuk e ka pranuar sadakon. Asnjëherë në jetën e vet. Kurse e din e ka pranuar. Për shkak kanë thonë ulemat edhe këtu, Allah e din më së miri, kanë thonë ulemat pse nuk e ka pranuar pejgamberi alayhis salam sadakon? Për shkak që mos mendon njerëzit se pejgamberi alayhis salam ka qenë fukara, si lider, ka qenë fukara i njerëzve.